nëse ke informacion lidhur me këtë. Pra, rezultatet e Laurel kur kandidonte, më fal, kur konkuronte në kategorinë e meshkujve. Shiko, duhet të theksuar që kjo është një çështje që po themi ka tronditur botën e sportit, tronditur po e them në thonjza sepse nuk dua ta paraqykoj absolutisht. Ja, shumë saktë. Bot është atletja e parë e cila pranohet ose më saktë është zyrtarisht pjesë e një olimpiade dhe duhet theksuar që kjo është një risi për gjithë botën e sportit. Pastaj rrymat pro dhe kundër janë gjithandej. Unë dua të përqendrohem kryesisht tek çështjet sportive, tek arritjet e saj ose të tij sportive, po? Nuk mund ta paraqoj, nuk mund ta vendosun. Ka pasur rezultate jo shumë pozitive në disiplinat e meshkujve, pra në kategorinë kryesisht deri në 87 kg ku ka marr pjesë. Dua të theksoj që nuk është pranuar për të marr pjesë në lojrat e Commonwealth-it nga Australia si organizatore 3 apo 4 vjet më parë, në mos gaboj, pra Australia vetë këta lloj sportistë është ende nuk ka arritur ti. Pra, donte të konkuronte si transgjinore, pra, 4-5 vite më parë, po thua, dhe nuk u pranua. Po, pra se pasi procedurat, me sa po informohesh edhe sot, procedurat për kthimin e gjendjes së saj seksuale, ka nisur, po themi, rreth 13 vjetë më parë, dhe ku ka qenë një proces shumë i gjatë, që ka vazhduar ndër vite dhe është finalizuar në këto momente dhe me këtë lajm që ka marrë pra për fshirjen e saj në olimpiad, por një sekondë, më fal, ndjes që po të ndërpres, por që nga detaj shumë i rëndësishëm, që nëse ajo i ka filluar 13 vite më parë, ka qenë si transgjinor dhe në kategorinë e meshkujve atëherë. Pra e kishte filluar procesin e ndryshimit të gjinisë edhe të uljes së nivelit të testosteronit. Prandaj pra kjo s'mund të jetë. Kjo është një pyetje që unë nuk mund t'i jap përgjigje, po duhet të them. Jo, sa po e the, apo thjesht e konfirmova, ti the 13 vite më parë ka filluar apo jo? Kështu që procesin e ka nisur 13 vite më parë, më fal ta mbaroj një sekond. E ka nisur 13 vite më parë, por duhet që të marrim parasysh diçka. Komiteti Olimpik Ndërkombëtar ka pasur kritere të tjera në vitin 2012. Dhe ka kriteret të tjera tani në 2000, më falë në 2003-shin, dhe ka kriteret të tjera tani në 2015-ën. Në qovë se në vitin 2003 Komiteti Olimpik Ndërkombëtar kishte kritere, po themi, më të ash, pra duhe faktuar me shumë prova, po themi, që ti je vërtet jasa gjinie, sot kemi ardhur në pikën, pra në vendimin e vitit 2015, kur ti mund të vërtetosh me një fakt të thjesht, me nivelin e testosteronit, me asgjë tjetër. Dhe kjo ja ka bërë më të thjeshtë edhe pjesëmarrjen në olimpiadë, pra atletes neozelandeze. Ka të tjera kritere që e përfshin në olimpiadë. Kjo është çështja. Janë bërë shumë, çështja është kjo që janë lehtësuar shumë. Në qoftë se doni ta shtrim bisedën pastaj për tek këtë rasti, pasi ka debat. Jo, ndoshta mund të përfshijmë.